Dhe nuk po në Perulishi do vendosim ndryshe. Në Perulishi do jetë ndryshe. Vetëm këtë rrugën për gjatë rrugës. Po se to kanë kanë atje ose për Perulishin. Gjen me fëmijë. Do të jenë po për Perulishin do të jenë stola pushues vetëm për banorët e pallatit. Thjesht do të jenë nga pazari po këtë pa. Jo. Sa kusha për është ka vendosur nga do të vizit. Se pjesa rrugës do të jenë çdo shtyllë ndriçimi, do të ketë janë afro. Po. Këta afro 20 plasë. Nuk e ta për 20 kosha. Edhe në këtë rrugë janë marrë koshat veçanë që kanë edhe për shkundin e cigares dohajnë edhe për lirin e mbeturin. Edhe kështë do të kosha? Nuk e qenë që është rrugë ma kërësuar edhe për bëndohar. Dojtë të edhim fasadës këtyre dhe i gjus edhe gëllishtën dhe e pomrena edhe gërin e gjithë rrëtimit të qitarës pas. Që qëkoj me një nivel, ka sistemoj mirë ato. Urbanistika po punon për projektin e rekonstruksionit të kohëshit. Që kemi një projekt, projekt standard. Edhe për fasadën edhe për sistemin në hu. Po, sistemin e burë dhe rëtini. Edhe një fasadë të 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 E bo shemë. E bo shemë. E qëfar njëzë që janë ta? Ne për e bëjmë këtë arsi që ajme si një zhvërë. E në hudë një e në hudë një të nga vjetë. E bëjë thire gjithë të qytetarë. Êshtë për banorët, është për fëmijët. Për si më të hudë ishtë të qesë, nga drejtare hudë për në hudë. Si e hudë? Si ka mundësi? Po të shime këte investim në ri. Ha? Në që është përfekt. E në mitë. Ma mi, ha? Po? Po du me majtë pasit, pra, se pash qeset hullur nga 4-3 a kërë. Problem. Po problem jo, me në thonë se kush e helë, që edhe ne që këmë takavëm, ti themi. Ti themi, o zëtëri, ha kemi bërë më për fmitë, ta ne kemi bërë këtë investim. E, kësë është bërë në ka 30 vjetë, s'ka në një kërë të bërë. Pra o zëmë atë një hullë të të nashë, personët 4 vjetë. Edhe ju si gjyëtarë që e ke biznesin të dhëtë, reagohë, në gjithoni, o, zotni, më se unë qesën, se unë shtur, e pare një shtur, e du dhe që pa dhërët e ku që e më dhëtë ambien dhe vabë? Ishtë më së të një të e... Edhe të rëzë, me në thonë e, ta gjenë, ku shë është i vem të gjokë, të për në gjokë? Ajë, të e smarë, të shtu, të e smirë. Po, ndërë, po, kjo parave të kanë dhire, që është e nga dhire, që Kushe ka me merit një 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 një
și să sunt tu de soane. Pot arăgului aici, bă? Ai dat băi milu să mă fău să mă buni în pojună. Ce am fost subiect, ce am fost subiect, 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 am Ah. Ora. Se mo zgjat. Ja, ja. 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 Ja,
Çdo para, kontrollojnë pastrimin, nevojat të gjitha nga pjesët e drejtë shërbimi, edhe kontrollojnë këtë punë që kush të shkopë, kush i herë, qesë. Pensona ta të gjithë, që hedhin qesë, që hedhin vëllë të tëra, këtu, këtë lagi ka të tërë gjashë, anë të merët, penalizohet më të nuk do t'i falim ma.